Profesori amerikan në Universitetin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Daniel Serwer, ka thënë se ish presidenti amerikan Donald Trump u përpoj të ndante Kosovën, dhe si pas ti, nëse në nëntor a i rizgjidhet president, do të fuqizoj ish emisarin Richard Grenell për të promovuar prap këtë ide. Kamala Harris ka kaluar karjerë duke ndjekur kriminelet dhe duke mbrojtur të drejtat e barabarta. Kjo me gjas ju tregon diçka për qëndrimin e saj ndaj korrupsionit dhe etnonacionalizmit. Trumpi është supremacisti bardhi korruptuar, që u përpoj të ndante Kosovën, ndërsa ishte në shtëpinë e bardh, ka deklaruar Serwer duke potencuar. Nëse Trump rizgjidhe sërish president, a i pa dyshim që do fuqizoj Richard Grenell për të promovuar ndarje në Kosovë dhe Bosnjë. Serbia ka ndikim mbi Trump, Jared Kushnerin, dhëndri Trump, ka kërkuar disa mundësi investimi në Serbi, ka shkruar profesori amerikan. Serwer ka theksuar se as Kamala Harris dhe as Donald Trump nuk kanë gjasa të thonë asgjë për rajonin para 5 nëntorit, teksa ka shtuar se njerëzit në departamentin e shtetit dhe në shtëpinë e bardhë në këtë periudhë të varfër duhet kërkojnë të korrigjojnë gabimet e 3 viteve të fundit, të cilat kanë prodhuar kryesisht dështim diplomatik në Ballkan. Administrata Biden gabimisht u fokusua në krimin e asociacionit statuar të komuneve me shumicë serbe në Kosovë. Në Bosnjë me të drejtë përpoq të shfuqizonte politikën etnonacionaliste, por ja doli kryesisht me boshnjakët. Këto prioritete dënuan politikat e Bidenit në Ballkan me humbje strategjike. Ato gjithashtu prishën marrëdhëniet me kosovarët dhe boshnjakët. Theksoi Serwer, i cili gjithashtu ka potencuar se Beogradi rrezikon të bjerë në mënyrë të pakthyeshme në ndikimin e Rusisë dhe Kinës, dhe sipas tij Shtetet e Bashkuara duhet ta kundërshtojnë këtë ndikim me shkopinj, meqë thotë se qasja për ta qetësuar vetëm me karrota ka dështuar. Beogradi duhet i thuhet publikisht se duhet t'i jap llogari për keqqeverisjen. Kjo përfshin kidnapimin e 3 policëve të Kosovës, sulmet ndaj ushtarëve të KFOR-it dhe komplotin terrorist të Banjskës, ka theksuar Daniel Serwer.